Pas mbledhjes së Komisionit të Rithemelimit në selinë e Partisë Demokratike, Belind Kılıçi dhe Grigel Smuçollari janë drejtuar zyrave të tyre të forumit rinor të Partisë Demokratike që ndodhe në katin e partë të selisë qëndrore. Pasi kanë arritur të hapin dyert e mbyllura, ku ishin ndruar edhe bravat, të rinë demokrat janë përballur me disa personat armatosur, të cilët ishin thirrur nga ish kryetari PD-s Lulzim Basha për të mbrojtur Selin nga demokratët. Ati mene ke bandita, kanë kërcenu, gjithë marë. Ja ku janë njërës marë, ja ku janë njërës marë. Ja ku janë njërës marë, kanë kërcenu. Shikoni, jemi të shkërë forumit. Filmojnë, se përdojnë maska, filmojnë. Por jo vetëm kaq, zyra e Belind Kılıçit ishte bastisur nga persona të pa identifikuar që i kishin vjedhur sendet personale. Përshëndetje, kam telefonuar edhe para pak minutash, jam Belind Kılıçi, deputeti Partisë Demokratike. Dua të bëj një kallëzim dhe pres policinë shkencore dhe kush mund të vi nga policia, për shkak se më është bas... Okej, okay, dua t'ju njoftoj të mos vënohen sepse më është vjedhur zyra në ambientet e selisë Partisë Demokratike, dua të bëhet ekspertiza e gishtrinve e gjithave. Për këtë akt banditesk, ish-kreu i forumit të rinor të Partisë Demokratike, Belind Kılıçi, bën përgjegjës Lulzim Basha. Është marrë një hard disk i imi personal me materiale personale të punës familjare, kam kujtime personale aty, ky është problemi i madh. Kam vetëm një kopje që kam dhënë atë mia personale. Me janë prekur gjithë dokumentacioni personale, janë prekur dokumenta të shkollës time, gjithçka personale, që nuk kanë të bëjnë edhe me punën këtu, por që kanë qenë në zyrën time. Nuk i kam prekur se nuk kam menduar kurrë që mund vinte kjo ditë që unë do kisha nevojë të hiqja sendet nga zyra ime se do mvidhni zyrën brenda PD-s. Kjo është arsyeja që sot shumë njerëz po më thon po si nuk ka shkuar në mend, po s'ma ka marrë mendja që e bën Lulzim Basha atë këtë. Se nuk ka shans ta ketë bërë njëri tjetër pa urdhrin e Lulzim Bashës këtë. Të të vi zor, të vi turp. E ke quar PD-n në pikën e fundit dhe ke quar veten tënde në pikën e fundit. Në mbështetje të rive demokrat ka shkuar edhe ish kryeministri Sali Berisha, duke cilësuar si një akt të pa precedent. Ka mbushur Selin me banda të armatosura dhe këta bandit me armë kanë kërcënuar të rritë e forumit rinor të Partisë Demokratike. Nga këto akte të turpshme që s'kanë ndodhur kurrë në historinë e Partisë Demokratike as ditën e themelimit, ata që na kthenin armët ne, ata ishin kriminal të sigurimit të shtetit shqiptar, ata që na kthenin armët ne ishin bandit të ish diktaturës. Por që ish kryetari të krye një akt të tillë, kjo përbën një krim të shëmtur, të gjithanshëm. E garantoj se do mbahet përgjegjës për çdo akt dhune që do ushtrojnë banditët e tij këtu në Tiranë dhe në mbarë Shqipëri. Thirrja e personave të armatosur nga Lulzim Basha për të mbrojtur selinë e Partisë Demokratike është cilësuar si një akt kriminal nga deputeti Flamur Noka, por sipas tij nuk mundet që tempulli i demokratëve të merret peng nga njerëz të armatosur të sjell nga Edi Rama në ndihmë të Bashës. Mendon se mund t'i mbyll shtëpinë demokratëve duke ndruar brava, mendon se mund t'i mbyll, mund të ruaj shtëpinë e demokratëve nga demokratët me policë të Edi Ramës. Këto janë gjëra të nevojshme, vetëm se e bëjnë vetë, e tregojnë veten Peng Basha me të tjitë, si janë dhe si janë thjesht bravagji, ustalar bravash dhe nuk janë as drejtues partia, as drejtues politik një force, është e turpshme. Të gjendur përballë njerëzve të armatosur, të rinë demokrat janë tërhequr duke shmangur kështu incidentet dhe për t'i hapur rrugë hetimin nga policia, si për kërcënimin, ashtu edhe për bastisjen e zyrave të FRPD.